Peticion për rindërtimin e teatrit kombëtar, firmat mblidhen në Bulevard. Krahas protestës që do mbahet në Bulevard ka nisur edhe mbledhja e firmave për një peticion për rindërtimin e teatrit kombëtar. Shumë qytetarë janë bashkuar kësaj nisme duke kryer edhe procedurat përkatëse. Mësohet se peticioni do të shpërndahet edhe në rethet e tjera të vendit. Për rindërtimin e teatrit në formën e mëparshme ka folur edhe opozita. Mbetet për t'u parë në përfundim se sa firma do të mblidhen për këtë peticion.